S'di kush të kalon me ardhë, kush ka vendosë për ty sot, se nuk erdh të hanën. Atëherë unë e shoh që... Qeku 5 sekonda dhe Kisha 5 prit sekonda. prej një politikani të brezit të ri, me më sfidu në vizion, të thonë, kur gjithë janë 10 vjetë, unë kom vizion 20 vjeqar. Kjo standardi i ri që duhet me pru. Po, Një tre sekond, një tre sekond, katastrof, një tre me çfarë niveli jemi të Zoti Ky po Qeku, thot, zoti i Qeku, kryun shpejt veç am një votat. Ky po don veç me fitu. Veç Ky nuk pas po don me 5 ndreq sekondë, Prishtinën. Pas 5 sekondave, po 3 sekonda i ke, se e zgjate më zgjati. A mi merr Mu 5 veç po më vjen shumë mirë që sot patëm rast me debatu zoti Çeku. Faleminderit që je ardhë, s'di kush të kalon me ardhë, kush ka vendosë për ty sot, se nuk erdh të hanën, po birë që je sot, po ashtu edhe me zotin Që në Ismaili. krye të herës këtu janë pajtu A, po gjithë s'di, të tretë. s'di sot, po mirë është që është këtu, se është normal demokratike me debatu, edhe pajtohem plotësisht që duhet vizion, Prishtina është metropol, pra është Prishtinës i duhet vizion i shumë vitesh, me dekada të ardhmen, pra mos me lon rinin tonë sot me probleme të ardhmes, po duhet me i planifiku edhe me i zbatu. E projektet e mëdha marrin kohë, e për këtë i bojmë edhe të voglat paralelisht, pra nuk i lojmë anash, po ato janë të një drejtorie, nuk janë të një komune. Një drejtori merret me ato që ka po flet zoti Ismaili. A don me tregu kush më 3 kalon? sekonda. Mosh... A po të për një me pyetjen po, apo? Vizioni. Lutem. U munove pak Lutem. me Për mu... Veç- Po jo që me le- paralizu le- këtë le punë. tregon, le tregon se po don me tregu. Normale, kush e ka lon. A deshte me tregu kush A do me tregu kush e ka lon? E po. ka ul A ke marrë shumë, apo jo? shumë nivelin e ka ul. Tepër shumë e ka ul nivelin. E, Jo, se zoti Manxhuka atje tepër. vendosi për temës me ardhë, e lajmërun, po. Për mu, Prishtina 2035 tregon një mungesë, unë jam politikan i brezit ri, mirë po politikan i brezit ri nuk nënkupton Si mashtrime. televizioni nëse e Nuk brezi i ri, nuk mos nënkupton. lyp veç vot për Sepse me ka një fitu. dallim, ka një Mos dallim shumë. premton mrekullina, Ka një unë i dallim kry krejt, te unë i unë kry shumë i madh krejt. me zotin Çeku. Vizione Unë e du me jetoj ballafaqu. Prishtinë çdo E ditë i këtu ku janë pas këto edhe probleme. zgjidhjet konkrete. Nga 2007-a, Urani që Këtu ka janë hyrë edhe për zgjidhjet asamblesë konkrete, parë. jo veç vizioni. Gjithë qeveritë që i kemi parë në Zgjidhjet të kaluarën. mbrenda një vizioni. Asnjëherë. E ti Urani, prandaj, faleminderit. unë i Jo, kry jo, një minutë, një minutë. Jo, Po, se ma s'di ndal. ka po e Jo, çon jo, Prishtinën. Jo, nga dëgjoj. Dush me Hajde, ditë ka po po e ma ndal çon fjalën. Prishtinën. Jo, Jo, hajde, veç me thonë unë nale zgjidhë ato, problemet. Nale ato. Dush me S'u ditë me pe po. duron. Zoti Çeku, S'u pe duron. Unë e përfundoj debatin. Jo, s'u pe duron. S'po mundem me duru çka ku më thon. Se mu s'ma la fjalën e Lutem. fundit. Dush me ditë. Thuaj fjalën Ty e ne dyve fundit. ja la mu s'ma la. Thuaj fjalën e fundit. Shiko. Lutem. Për mua është shumë e rëndësi. Qytetari i Prishtinës me kuptu që unë nuk kam marrë me premtime 10 vjeçare të ju. Unë kam marrë me premtime 4 vjeçare. Veç votat Nuk kam po do me vyn jo marrë. shoqëria, nuk kam vyn. Veç po do me fitu zgjedhjet, nuk kur kam gjë tjetër vyn s'do me bo. Qeveria. Mandat të tjerë nuk kam vendosin vyn aty. Projektet mirë tonë, janë projekte të Përveç. cilat janë 10 vjeçare. Kjo me ujë standarde, brezi i ri politikës me ujë standarde në Nuk përdoke. përgjigje me një po me një jo. Nuk përgjigje me një po me Projektet më të mëdha. Po thotë s'ka nevojë për vizion. Përgjigje të mia. Brezi i ri politikës po thotë s'ka nevojë për vizion. Problemet e Me një po, Prishtinës. me një jo. Që nga Nëse ndryshimi. shkon balotazh, a vjen debat plus? Po qysh vi. A vjen Tash, debat plus përballë kundër E, kandidatit? A di kur vi? A di kur vi? Kur e kuptojnë drejt qytetarët që projektet e mia nuk bazohen në ato që kanë dëgju që 25 ka lidhjen vjet. këtu? Nuk Që ka lidhjen 25 balotazh vjet këtu në studio. Ne Nuk kemi bazohen në dëgju. vizion. Faleminderit. Që 25 vjet kemi dëgju që si lloj teoria.